Disa ditë më parë Arjan Konomi shqetësoi jo pak ndjekësit e tij në një video të publikuar asaj kohe në rrjetet sociale, ndryshe nga çka ishte mësuar ta shihnim opinionisti u shfaq me flok të thinjur, sy dhe hunde e hintur duke ngritur mjaftueshme për shëndetin e tij. Megjithatë, ai reagoi publikisht duke treguar se çdo gjë është në rregull. Mirpo në një postim të fundit në Instagram ai ka ironizuar kolegët e tij. Teksa si fillim, opinionisti i përputhen shpresë se Luiz Eli ka qëndër të vetmit nga personajet e njohur që e kanë vizituar atë qoftë për një përshëndetje. Askush tjetër nuk e ka bërë diçka të tillë. Nuk dihet nëse Konomi e ka për Olca Muhametin, Arbana Osmanin, Bora Zemanin apo kolegët e tjerë.